Pandemia e coronavirusit si pas qeveris ka krijuar një normalitet të ri, që si pas autoriteteve duhet zbatuar nga të gjithë, madje edhe me detyrim. Në një apel për qytetarët, Ministri Augerta Manastirliu kërkoj që njerëzit të përshtaten me realitetin e siel nga COVID-19. Normaliteti ri kërkon të shohim distancimin fizik, jo si një mënyrë për të larguar nga të dashur, por si një mjet për të treguar edhe më fort dashurin, duke i mbrojtur. Normaliteti i ri kërkon të përdorim maskën, kudo, në çdo ambient të mbyllur, tashmë vendosur me ligj. Një betejë e gjatë ka filluar prej më shumë se 140 ditësh në spitalet infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi dhe puna e ekipeve heroike, të mjekëve dhe infermierëve tan po shpëton me qindra jetë njerëzish. Qindra persona të tjerë të infektuar asimptomatik po trajtohen në distancë nga strukturat e tjera shëndetësore jashtë spitaleve. Mjekët e familjes gjithashtu janë duke ndjekur shëndetin e mbi 1000 qytetarëve të prekur nga COVID-19. Shtimi i kapaciteteve në strukturat spitalore, si dhe i bluzave të bardha, është strategjia e zgjedhur për të përballuar sezonin vjeshtëdimër nga SARS-CoV-2.